Rahman Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshiruesit, falënderojmë Allahun, Zotin, Krijuesin e botrave. Mirësitë dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dashurin e Tij dhe të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtaret që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e Kiametit. Allahut i lutem me emrat e Tij të bukur dhe me atributet e Tij të larta, që të jemi të gjithë pjesë e asaj mirësie për të cilën Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë, Sa herë që besimtarët mblidhen në një shtëpi prej shtëpiave të Zotit për të lexuar Kur'an ose për të përmendur Allahun, mëshira e Zotit derdhet mbi ta, përjetojnë qetësi shpirtërore, melajket i mbulojnë me krahët dhe me flatrat e tyre, e siç janë në tokë, Allahu i përmend atje ku është ai, qofsha unë dhe qofshi ju, dhe qofshin ata të cilët po na ndjekin këto momente pjesë e kësaj mirësie të Zotit. Amin. Siç edhe e kemi bërë traditë në këto net të të mërkurave, ditëve të marta, ne rrimë për të parë pyetjet të cilat janë të rezervuara nga vëllezërit ose nga motrat, por edhe vëllezërit që janë prezent këtu, nëse kanë ndonjë pyetje, mund ta bëjnë pyetjen direkt. Inshallahu taala. Po e nisim me një pyetje të çuditshme, faktikisht edhe unë qëllimisht do ta publikoj dhe faqen, sepse dua që njerëzit të jenë të kujdesshëm. Faqja e paska emrin La ilaha illallah. Mirëpo, paska horoskop islamik në thonjëza brenda. Muaji juaj i ditëlindjes, citimi juaj islam. Pra simas muajit edhe thotë ke lindur në janar, ke lindur në shkurt. Ke lindur në mars, ke lindur në prill, ke lindur në maj, ke lindur në qershor, ke, ke lindur në korrik, në gusht, shtator, për çdo muaj ta ka pru nga një nga një si, si ta themi një parashikim me fjalë, edhe motivim tip islam, alla islamik, e ke parasysh me ta bo tamam me ta bo të besueshme. Dhe fatkeqësisht këto lloj faqesh janë shtuar shumë. Tani po visha për në xhami pashë faqe, ej zoti më thash, po këto më valla lot dhe vujtje, vujtje dhe lot. Ej zoti. Alhamdulillah. Nëse gjithsecili ka të drejtë të bojë lloj lloj faqe, po them si u shkon mendja, ke parasysh? E rëndësishme. Kështu që nuk ka horoskop me ngjyra islamike. Ne besojmë se fati, caktimi i Zotit, vullneti i Zotit nuk është i lidhur me këto lloj gjërash, me këto lloj parashikimesh. Njeriu duhet të bëjë çfarë duhet të bëjë detyrat e tij si njeri, ndërkohë që ne e dimë se çdo gjë ecën simbas asaj që Allahu xhelle xhelaluhu ka përcaktuar për gjithsecilin prej nesh. Por ne jemi të obliguar të bëjmë detyrat tona si njerëz, si krijesa të Zotit, karshi Zotit, karshi krijesave, karshi vetes, karshi familjes e kështu me radhë. Kështu që larg këtyre njerëzve dhe larg emrave të bukur që mund të kenë emra alla islamik. Emrat alla islamik nuk e bëjnë produktin të saktë sipas Islamit. Pse janë emra alla islamik, alla islamik me kuptimin me aromë islamike, nuk e bëjnë mallin e shitur të vërtetë apo të saktë apo informacionin e saktë. Kemi gjetur napën e cila është përdorur për të vdekurin në shtëpinë tonë, domethënë është e tezës së vjerrit tim, e ka mbajt vjerra, tani vjerra ka vdekur dhe ne e gjetëm në sirtarin tek rrobat e vjerrit. Çfarë të bëjmë me të dhe cili mund të jetë motivi pse e ka majt vjerra ime? Ditën e gjykimit do ta marrim vesh sepse e ka majt vjerra jote. S'e dimë. Ndërsa çfarë të bëhesh me të ose çfarë të bësh me të duhet me e djeg. Urgjentisht duhet me e djeg. Mirë do ishte të futet në ujë të kënduar, Ai ujë të kënduar po pati dhe diçka brenda siç është uthull apo kripa, mirë do ishte, po s'pati s'ka problem. Edhe pastaj të digjet, edhe pastaj. të digjet. A është i saktë hadithi që thotë kush lutet për besimtarët dhe besimtaret, merr për secilin prej tyre një shpërblim. Shejh Albani, Allahu e mëshiroftë, e ka bërë hadith hasen, pra thotë hadith i pranueshëm. Kush thotë o Allah fali besimtarët dhe besimtaret, Allahu jep për çdo besimtar dhe besimtare shpërblim dhe sevap. Faktikisht ne këtë e bëjmë çdo tehijat. Në tehijat çfarë themi ne? Etehijatu lillahi wa salavatu wa tajibat wa selamu alejke ejjuhen nebiju wa rahmetullahi wa barakatuh wa selamu alejna wa ala ibadillahi salihin. Bekimet e Zotit qofshin mbi ne dhe mbi të gjithë robët e mirë besimtarë të Allahut. Kështu që a e prishin sekrecionet e bardha abdesin tek femrat? Kemi dhënë disa herë këtë përgjigje, por duke qenë se është hall tek motrat tona, i përgjigjemi sërish, nuk prishet abdesi. Dhe për sa i përket thotë cilët ciklit menstrual, a llogaritet se ka përfunduar cikli menstrual nëse akoma domethënë ka disa rryma të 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 kafta apo të zeza, llogaritet që ka mbaruar, edhe pse ka akoma rryma dhe fije. Pra gjithë koncepti është në momentin që femra pastrohet me shenjën e saj, që është sekrecioni i bardhë apo i verdhë, apo me mungesën e sekrecionit, po e ka me ditë, ajo e di që kaq ditë zgjat, këto rryma që ndodhin mbrapa që mund të ketë nuk nuk quhen menstruacione, nuk quhen menstruacione, kështu që nuk ka asnjë lloj problemi. Kam një motër që shpesh herë shkon nëpër falltore dhe ka pas shku edhe për një nip timin, ai ka qenë i sëmurë nga zemra disa herë u sëmurte dhe pata shku dhe i pata thënë që mos me vepru ashtu ndonjë video për këtë lloj situate. Normalisht ne kemi thënë gjithmonë se nuk i lejohet një besimtari, një muslimani apo një muslimaneje, një besimtare Që të shkojë nëpër fallxhorë, që të shkojë nëpër këta njerëz të cilët parashikojnë fatin e, apo gjejnë gjërat e tjera e tjera. Të shkosh te këta njerëz dhe të besosh del nga Islami, del nga feja, Zot na ruaj. Të shkosh thjesht për kuriozitet, për qejf, çfarë thotë, me pa, o tjerë, çfarë thotë. Nuk pranohet namazi 40 ditë. Pra situata është shumë problematike, domethënë, nuk ka sens të besosh se Zoti e di të fshehtën dhe askush tjetër përveç Allahut, dhe shkosh te krijesat, mendosh se mund të të parashikojnë diçka apo mund të thonë diçka, kjo pastaj është absurde. Foshnja kur flen kam dëgjuar se nuk është mirë ta shikosh, a është e vërtetë? Larg budallenjve. A duhet ta mbaj sekret fillimin e shtatzanisë? S'ka lidhje. Nëse do me e mbajt, mbaje. Nëse s'do, mos e mbaj, çfarë lidhje ka? Pra nuk është se ka diçka të sanksionuar se si veprohet në fillim shtatzanisë. Përgojim quhet vetëm kur i përmend emrin njeriut që s'është prezent, jo, edhe po u dit, edhe po u dit, po po pra edhe po u kuptu se për kë për kë po flitet, quhet përgojim. Edhe në qoftë se dihet se për kë po flitet, pa emër. Ne e dimë për shembull që roja e xhamisë ka këtë sjellje, për shembull po them. Edhe pse s'ia përmendim emrin, të gjithë e kuptuan që po flitet për rojën. Dhe quhet përgojim. Pra nuk është kusht t'i t'i përmendet emri. Në momentin që dihet se për kë po flitet dhe ai nuk është prezent, këtu ke hyrë tek përgojimi. Në qoftë se jam udhëtar dhe futem në rekatin e dytë me xhemat, a duhet të plotësoj vetëm një rekat dhe të jap selam apo duhet të fal katër rekate? Katër. Sepse kush lidhet mbas imamit rezident venali, duhet ta plotësojë si imami. Duhet ta plotësojë si imami. Pra, nëse ti je udhëtar dhe u fute në rekat të fundit, duhet të bësh edhe tre rekate të tjera, sepse je lidh mbas imamit venali. Qofse e prekim qenin me dorë, a duhet ta lajmë dorën 7 herë një prej tyre me dhe? Jo. Kjo funksionon vetëm për enën. Funksionon vetëm për enën. Kam dy pyetje thotë, nëse vdes gruaja a del prej nikahut me burrin në qat moment? Dhe e dyta, a lejohet burri me e varros gruan? Ka një mendim tek medhhebet që del nga nikahu gruaja me vdekjen e burrit apo burri me vdekjen e gruas. Por e sakta është që jo. Vazhdojnë ata të jenë burrë e grua, vazhdojnë të jenë bashkëshort dhe bashkëshorte. Kështu që nuk del në mendimin më të saktë të dijetarëve. Argumenti. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë në sëmundjen e vdekjes. Dhe ka pas, domethënë, momente që para se me i ardh agonia, pra para ditës së fundit që ka ndrru jetë sallallahu alaihi wasallam, ka pas momente që ka kalu dhimbje. Edhe ka shku një ditë në shtëpi, ka shku një ditë është kthyer, domethënë vonë dhe ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhimbje koke shumë të fortë. Dhe e ka gjetë Aishën radiallahu ta'ala me dhimbje koke të fortë. Dhe Aisha që thoshte wa ra'sa, uf, vdiqa koka. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, unë tha vdiqa koka. Tha o Aisha, mos u mërzit se po vdiqe tha para meje, do të laj unë, do të qefinos unë dhe do të varros unë. Tu bo shaka me Aisha, radiallahu ta'ala anha. Mirëpo, Kanë dijetarët nga kjo fjalë kanë nxjerrë ligjin, cili është ligji dhe rregulli që vazhdon, se po të ishte me vdekjen prishje kunore, nuk do t'i lejohej burrit ta lante gruan. E qartë vëllezër? Dhe normalisht tradita e të parëve tanë, domethënë kjo ka qenë, domethënë që kur vdiste dikush, Pra, grua e lante burri i vet apo kur vriste, kur vdiste gruaja e lante burri i saj apo kur vdiste burri e lante gruaja e tij. Kështu që kjo gjë është ka ecë, domethënë kohë mas kohe. Kështu që lejohet që ta preki mas vdekjes, lejohet që ta fusin në varr mas vdekjes e kështu me radhë. Po në një nga medhhebet prishet, në një nga medhhebet prishet kurora, po nuk është mendimi më i saktë. Këtë xhuma e kemi një festë fejese familjare në familjen e gruas dhe e kemi lënë të gjithë shkojmë në restorant dhe do të vijë aty një hoxhë dhe hoxha thotë ta falim xhumanë aty në restorant. Jo. Xhumaja falet në xhami, nuk falet në restorant. Xhumaja falet në vendin e përcaktuar si vend për t'u falë xhumaja, siç është xhamia ose nëse besimtarët atje ku s'ka xhami kanë marrë një sallë apo kanë marrë një kat pallati e kështu me radhë, aty ku është përcaktuar vendi i xhamisë dhe nuk mund të falet xhamia këtë javë, këtë xhuma ke ky restoranti, javën tjetër ke restorant tjetër. Kështu që ja ka fut kot me një fjalë. Ne gratë ditën e premte a, du, a mund të falemi mbasi thirret ezani i drekës apo duhet presim që të falet një herë xhamia nëpër xhamia, pastaj të falim ne drekën nëpër shtëpia. Jo, jo, me të hyrë koha e drekës mund ta falni drekën. Nëse gruaja nuk shkon në xhami nuk ka lidhje se kur falet në xhami. Fale ke shpia dhe je ok. A është e ndaluar ta gjujmë ujin e nxehtë në lavaman sepse na kanë thënë që dalin xhindët. Aman o Zot i madh aman. Aman se na çmenën budallenjt. S'më dalin xhindët, si janë xhindët, ke lavamani, s'paskan punë tjetër xhindët vetëm aty ke lavamani presin ujin e nxehtë. Derdhe ujin e nxehtë mos e vrit mendjen, e maj unë qafën time përgjegjësinë. Ata kanë thënë nëse derdh diçka jashtë natën, bëj bismila. Sepse shpia është e jote, ja menaxhon ti, ç'punë ka xhini aty, inshallah është aty t'ia t'ia derdhësh në kokë. T'i bjerë lëkura kokës. Aty s'ke faj, ti je në rregull, je në shtëpi tate, je aty, aty po qe ai ishalla qëllon aty drejti. Amo kur është puna për jashtë kanë thonë, duke qenë se ato mund të jenë, mund të jenë, nëse bën një veprim bëj bismila, nëse bën një veprim bëj bismila. E kam një lidhje me një djalë dhe prej tij jam bërë. besimtare dhe kanë filluar dhe namazin. E kemi takuar gjithë familjen, edhe ato familjen tonë dhe familja jonë ata. Mirëpo djali u bë disa muaj që i është kthyer kundra familja, sepse unë jam e bardhë ndërsa ata janë racë tjetër. Po shyqyr që e ngju mi rast kështu, se ngeli vetëm e kundërta tu ndodh. Ngeli tu refuzu dora bardhë dorën e zezë. Tani qeka një rast rast tjetër diskriminimi racor që këta nuk pranokan këta se janë dorë e bardhë. Kanë dhe ata racizëm, jo vetëm ne, paskan dhe këta racizëm. Normalisht që hajër inshallah boftë Zoti, me fe këto lloj arsyesh nuk pranohen, kështu që Nëse ju të rinjtë e shihni veten me njëri-tjetrin, edhe përderisa në fillim fare është dhënë dakordësimi, derisa e zbuluan këta origjinën e këtyre që qekan të bardhë, po nuk qekan dora jonë, kështu që lejohet nikahu në këto raste mos e vritni menin. Hoxhë thotë kam dëgjuar se është keq të qepësh rroba mbas akshamit, a është e vërtetë? Po, larg budallenjve. S'është e vërtetë. Kur baba më ka dek, pra me kuptimin kur baba më ka ndruar jetë, masi e kanë qit xhenazen jashtë shpisë, qika e mixhës, pra goca xhajës, më ka thonë çu merri do pare, ti ma qiti në një gotë dhe leje në vend babës ku ka qenë ai i shtritë. Prralla, prralla popullore. Prralla popullore dhe besytni pagane. Po pse vehen lekët aty? Që mos të iki bereqeti nga shpia, që mos dalin lekët nga shpia, se kur iki vdekmi i merr me vete. Të çmend, njerëz të çmendur, po elhamdulillah. Ça me bo? Desha një pyetje, pse gjithmonë, pra pse gjithmonë përmendet Fatimja, vajza e Pejgamberit alejhi selam e jo të tjerat? Sepse Fatimja radiallahu ta'ala anha është ajo që ka jetuar mbas Pejgamberit sallallahu alejhi selam, ndërkohë që gjithë fëmijët e tjerë kanë ndruar jetë duke qenë gjallë Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Kam një pyetje, a është mëkat ta ndërpres shtatzaninë sa e marr vesh sepse më kap një stres, nuk e di si të veproj, ngaqë i kam tre fëmijë. Nëse beson Zotin, botën tjetër, Kur'anin, Muhamedin alejhi salatu selam, ti duhet të lumturohesh kur merr vesh se je shtatzënë. Pse stres? Ku ka bekim më të madh se sa me të dhënë Zoti fëmijë, ti e edukon, e rrit, edhe vazhdon adhurimi i Zotit se ti je bo sebep. Ti ke sjellë në jetë dikë që adhuron Zotin, që njeh Zotin, ku ka më mirë? Njerëzit po munohen me lloj lloj stilesh e me lloj lloj ndërhyrjesh e me lloj lloj in vitro e ku dëgjon etj etj që me ngel shtatzënë. Ti thu kur kur marr vesh se jam shtatzënë më kap stresi. Bo vrap, të ik stresi. Shko në det, shko në mal. Shko puno tokën, shko puno arë atje, mill domate, speca, dali stresi, nxirre stresin diku. Kështu që s'ka lidhje kjo punë. A lejohet që fotot e fëmijëve apo dikujt prej familjes me i vendos në dhomë, në sallon apo diku në shtëpi? Jo, nuk lejohet në Islam. Që fotografitë të varen, nuk lejohet, sepse nuk hyjnë melajket në shtëpi. Siç ka për këtë gjë hadith. Nëse e fali namazin punë dhe jam me djersë i papastër, a më quhet, pra a më quhet, namazi, se ndonjëherë më hin namazi. Falu vlla djersa është e pastër, ku ka më mirë se sa djersa e punëtorit. Nuk ka gjë më të mirë dhe më të dashur te Allahu se sa djersa e punëtorit, që punon me hallallik. Daudi alejhi salatu ves-selam, thotë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, punonte me djersën e tij, ushqehej me djersën e tij, pra me kuptimin punonte, shiste dhe fitonte. Ku ka më mirë se sa njeriu të punojë dhe djersa nuk është e papastër në në kuptimin fetar, ai mund të jetë e papastër në kuptimin e trupor, ok, se duket ar, aromë e ku dëgjon e tjetër, po fetarisht ajo është e pastër. Kështu që mund të falesh pa merak. Nëse një person që jeton jashtë shtetit don të dërgojë lek. Kash në Shqipëri, kesh në Shqipëri, dhe në këmbim të kësaj të jep një sasi lekësh. A konsiderohet kjo si kamatë? Jo, s'ka asnjë problem. Thonë ço 2000 euro në Shqipëri dhe të jep ty 50 euro për shembull. S'ka asnjë problem, s'ka lidhje fare me kamatën. Nuk e kap fare asnjë lloj neni i kamatës. Bashkëshorti ka 4 muaj që ka ndruar jetë dhe unë shkoj shumë shpesh tek varri i tij. Bëj dua për të dhe më shtohet shumë frika ndaj Allahut dhe e mendoj botën tjetër. Sa herë e vizitoj. Disa motra më thonë mos shko sepse nuk lejohet. Shko motra ime ty Zoti shpërbleftë që e kujton burrin tat që bën dua për të, shko Allahu të jep sevap, Allahu të jep shpërblim, kështu që je në rregull dhe mos i ngjo këto të mençmet se janë shtu shumë. Nëse udhëtoj për një shtet tjetër për të qëndruar kohë të gjatë, gjatë udhëtimit a lejohet bashkimi i namazeve? Gjatë udhëtimit, edhe atje nëse rrin dhe se ke bo nijet të jetosh atje. Në mendimin më të saktë të dijetarëve gjithmonë. Pse Zoti i sprovon njerëzit e mirë me sëmundje kurse të tjerët mund të kenë bërë 1001 të këqija dhe Zoti nuk i sprovon? Se është Zot, ai din ku e hedh. Ke parë ti ndonjë njeri që të shkojë të krasisi ferrat, të shkurtojë ferrat, të merret me ferrat, të dezinfektojë ferrat, të helmosi ferrat. Keni parë ndonjë ose shkurret që s'kanë frute, ose pemët që s'ka dobi prej tyne. Kështu që ai që është i hajrit, i mirë, i dashmi i Zotit, Allahu do që prej tij dalin fruta sa më të mira, jo fruta kot më kot. Për këtë Allahu e sprovon, e pastron, e dezinfekton, e helmon me kuptimin që mos t'i afrohen insektet e këqija. Njeriu si puna si puna bimës është dhe njeriu. Bima që ka rëndësi, i kushtohet rëndësi. Bima që s'ka rëndësi, shatin gyp ose sharrën rr, ec për për zjarr. E Allahu nuk do që besimtarët të sharrohen për zjarr, po Allahu xhele xhelaluhu i krasit, Allahu xhele xhelaluhu i sharton, Allahu xhele xhelaluhu i sprovon, pra gjitha këto janë figurative që bëj them unë, se na e këpusin pastaj ato harkistat ose tekfiristat edhe thonë ja çfarë thotë ky. Edhe ky është kuptimi pra, ky ky është sensi i sprovës. Për këtë arsye, ai që merret me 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 përgatitjen e florinit për shembull, nuk merr çdo gjë, merr e fut aty në zjarr, florini qëndron, pjesa tjetër bëhet hi. Edhe e merr florinin e fut në punë. Kështu që edhe materiali i besimtarit kemi ne ca ca pislliqe, ca papastërti. Na jep Zoti sprovat, edhe pastrohen ato bine dhe del minerali i pastër. Kështu që Allahu sprovon kë të dojë ai. Po nëse e sprovon besimtarin është në të mirë të tij. I përkthehet i përkthehet besimtarit në të mirën e tij dhe nuk është asnjëherë në dëmin dhe në të keqen e tij. Njeriu sprovohet simbas besimit që ka. Ose hadithi tjetër, njerëzit më të sprovuar janë profetët ose më të ngjashmit me profetët. Kështu që është normale që Allahu xhele xhelaluhu robin e vet ta sprovojë. Sepse e do për vete Allahu xhele xhelaluhu. Po jo po këto tjerët o vlla, o motra ime, mos i matni gjërat me parametrat e materializmit. Nuk maten gjërat me parametrat materialiste. Jo po ai ka bo 1001 të zeza sot o inat gjo, po ti tani po e mat me parametra dynjaje? Inna Allaha yu'ti ad-dunya man ahabba wa man lam yuhib, wa la yu'ti al-iman wal akhira illa liman ahab. Allahu tha, këtë botë ja jep atyne që i do dhe atyne që nuk i do. Ama besimin dhe botën tjetër nuk ja jep vetëm se atyne që i do. Kështu që sprova është pjesë e jetës, nuk ka pa sprovë. Ti mos mendo se ky që s'ka asnjë të zezë, s'ka sprovë. Edhe ai ka sprovat e vet, po i ka në një formë tjetër. Dhe sprova e tij më e madhe është mosbesimi. Është sprova e tij më e madhe. Kështu që duhet me ndru parametrat e, e, e përjetimit gjërave. Na kanë thënë të vjetrit. Se s'mund t'i mbash në një dorë edhe unazë floriri dhe unazë serme për femrat se është keq. A është e vërtetë? Larg budallenjve se s'ka asnjë lloj argumenti për këtë gjë. Fare. Doja të pyesja për diçka, kam dëgjuar që kur njeriu ka ditëlindjen nuk e feston atë, por atë ditë ai person e agjëron. A është e vërtetë? Jo. Po mirë, ka një hadith të saktë që thotë Kur e kanë pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam për agjërimin, se agjëronte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çdo të hënë dhe çdo të enjte. E kanë pyetur. Ky agjërim i joti o pejgamberi i Zotit. Ka thënë se ngrihen veprat e njeriut për ditë të enjtje. Ndërsa dita e hënë është dita që kam lindur unë. Po jo vetëm një të hënë me datë kaq. Ai çdo të hënë e bonte këtë punë. Një. Një në mend. E dyta, nuk na ka thënë këtë gjë. Kush ka jetu me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam? Ebu Bekri, Omeri, Othmani, Aliu, Abdullah ibn Mesudi, Abdullah ibn Omeri, Abdullah ibn Abbasi, Mughira ibn Shu'be. 100 më shumë se 140.000 kanë qenë vetëm haxh me të. A agjëronin këta njerëz ditën e lindjes tyre? Asnjë. Mbaroi historia. Pra ti nuk mund të kuptosh diçka nga feja e Zotit që s'e kanë kuptuar nxënësit e mësuesit. Sallallahu alaihi wasallam. Jam nga Maqedonia dhe jam e smur nga magjia e zezë dhe tani gjithë farefisi im largohen, madje më thonë që duhet të largohemi ne se po të afrohemi ty smuhemi dhe ne. S'ka më nuk shumë e vështirë, shumë e vështirë për t'u bo si njerëz në përgjithësi. Domethënë, nëse dikush është i smur me magji, duhet me ju largu të gjithë njerëzit se kupton ti me fjalë çfarë çfarë imani i dobët në Zot, çfarë besimi i dobët. Ore muslimani kujt i frikësohet, Allahut apo xhinëve? Allahut. Po ç'është ky muhabet vëlla? Është dikush i smur me xhin edhe duhet të tremen të tjerët. Ku është besimi? Ku është lidhja me Allahun? Ku është imani? Jam e smur thot nga magjia e zezë. Po nga u kuptu që është e zezë? Pse a ka magji të bardhë, blu, të kuqe, jeshile, të verdhë? Magjia e gjitha është e zezë. Magjia e gjitha është e zezë në Islam. Kështu që këto janë çmendurira mbas çmendurirash dhe çmendurira të ngrira të ngritura mbi çmenduri. Kështu që nuk lejohet kjo gjë në Islam, të bojkotosh apo të largosh një njeriu sepse është me magji. Merre me mend o vëlla, llogarite ti çfarë goditje shpirtnore i jep një të smuri të sprovuari me t'u largu gjithë familja, pse se je e smur ti me magji. Po, po me ky njeriu si duhet të jetojë? A duhet ta ndihmojmë, a duhet t'i rrimë pranë? Hajt pra t'ia dorëzojmë shejtanëve edhe të merren shejtanët me të. Madje, thotë, edhe burrit i kanë thonë që të më largohet. Këta janë këta nuk ka kush i arreston, s'ka polici në botë që t'i arrestojë. Se të kisha unë gjë në dorë, gjithë i kisha arrestu. Këta, gjithë. Edhe burrit nëse ngjo fjalën e këtyne. I kisha fut një 8 muaj e 12 ditë në burg. Kur kam filluar të agjëroj nuk e kam ditur se ditët e ciklit nuk se ditët e ciklit duhen kompensuar më vonë. Çfarë duhet të bëj me këto ditë? Do t'i agjërosh të gjitha. Edhe pse s'e ke ditë. Sepse kjo nuk është një çështje që njeriu nuk mund ta mësojë apo nuk mund ta dijë. Është njësoj sikur të thotë dikush ka 3 vjet që falem nga poli i veriut. Po pse? Po unë nuk e di se që duhet me drejtu nga Qabja. Gjitha do t'i përsërisësh si Çeço. Tak e tak e tak e tak e gjitha. Po pse s'e kom ditë? Po pyet more vëlla. A je tu fal namaz? Po pyet pra. Edhe këtu, s'ka agjëru se kanë qenë ditët edhe s'i ka agjëru mo këto ditë mrapa. Të gjitha, ishalla janë 234 Ramazane. Të gjitha do t'i përsërisësh këto ditë që kanë ngel. Mami më ka dërguar të brendshmet në teqe. Zoti i madh, o Zot, o Zot, çfarë tmerri, çfarë tmerri, o Allah. Mami më ka dërguar të brendshmet e mia në teqe, ndërkohë që unë falem pesë vaktet. Hajër inshallah këshilloje të pendohet te Allahu një herë, e para gjë, e dyta mos shkojë atje, e treta mos çojë të brendshme atje. E këto muhabetet e Zoti i madh, alhamdulillah. Ndërsa këto këto të mbrendshmet, nëse i ke aty ke shpia futi në ujë të knum, pastroj me ujë të knum, edhe mund t'i përdorësh, mos e vrit mendjen. Nëse vitin që kaloi kemi nxjerrë zekatin në janar, a obligohet që edhe vitin që vjen ta nxjerrim në janar? Jo, do ta nxjerrësh 10 ditë para. Pra nëse vjet i ke dhënë me 1 janar, këtë vit do t'i japësh me 20 dhjetor, vitin e ardhshëm me 10 dhjetor, vitin e ardhshëm me 1 dhjetor dhe kështu duke lëviz 10 ditë çdo vit. A lejohet konsumimi i karkalecave dhe karaço peshku? Ç'është karaço peshku? Se karkalecat e dim. Ë? Kapaço, ka shkruar gabim. Çfarë do të thotë? Crudo, crudo, crudot. Domethënë pa u skuq. Me vaj dhe me limon, thotë, aman se s'kemi hongër drekë sot, vëlla, aman. Mos na i kujto këto gjëra të mrekullueshme në këtë në këtë darkë mësimi. Lejohet vëlla, lejohet me bismillah ec. Faktikisht, për sa i përket karkalecave ka një mendim. Karkalecat, midhjet e këto ktapodët thotë nuk lejohet. Po faktikisht mendimi më i saktë është që lejohen me bismillah dhe kështu siç ke thonë ti këtu me vaj ullini edhe me limon. Lene mos e pyet. Thënia bismillah përpara abdesit, nëse kemi harruar a quhet abdesi, thënia bismillah përpara abdesit është vaxhib, detyrë. Por nëse dikush harron, abdesi është i saktë. Abdesi është i saktë. Po nëse dikush nuk e tha vetë, nuk harroi, po shkoi mori abdes pa bo bismillah, e di që duhet me thonë, po s'tha. A i quhet abdesi? I quhet. Abdesi është i saktë. Thjesht ka bërë gabim që s'ka bërë bismilahin, por abdesi është i saktë. Kur i kemi fut mes këmbëve për herë të parë, shif çë termi, kur i kemi fut mes këmbëve, kur i kemi dhënë, jo kur i kemi fut. Kur i kemi dhënë mes këmbëve për herë të parë, a duhet për çdo namaz me i fut me i dhënë mes këmbëve? Jo këmbëve, çorapeve ka për qëllim, se si jepet mes këmbëve. Atëherë, për të gjitha namazet, Kur japim mes, për shembull, morëm abdes mëngjes në shtëpi dhe i dhamë mes çorapeve në drekë. Ti ke drejtë që sa herë merr abdes të japësh mes mbi çorape. E qartë? Gjatë punës duke punuar me llaq, llaq ka për, për, për qëllim llaçin që i themi ne, apo kur kemi lyer me ngjyra dërrasat apo muret, kemi stërpikur krahët dhe vjen koha e namazit dhe s'kemi pas mundësi me e pastruar, a pranohet abdesi? Jo, s'pranohet. Një nga kushtet e abdesit është të preki uji gjymtyrën komplet. Pra nëse ka ra llaçi këtu, është bo si ishull, duhet me e pastru ishullin, edhe të shkoj uji ku në tokë, ke lëkura, kështu që s'quhet. Ndërsa boja është dy llojesh, bojë që është bojë që ka pelte, kjo duhet heq patjetër. Ndërsa boja që është thjesht ngjyrë s'ka problem. Boja që është thjesht ngjyrë s'ka problem. A vlen namazi nëqoftëse jepet selam vetëm nga krahu i djathtë se ka ndodhur një herë që Kështu e bëri Imami. Po, lejohet. Nëse njeriu jep selam vetëm krahun e djathtë, ka dalë nga namazi, mund të çohet. Po më e mira dhe syneti është që të japin dy krahët. Po nëse e bën ndonjëherë Imami, që njerëzit të kuptojnë që kjo gjë lejohet, s'ka asnjë lloj problemi. Këtej nga zona e jugut e kanë një zakon që e varrosin të vdekurin me kostum. Normalisht që ne e dimë që duhet varrosur me qefin. Po është një një zakon që vazhdojnë ta kenë. Si veprohet kur ne kemi konflikte në familje me njerëzit tanë? Në raste të tilla ose raste të ngjashme, është mirë që t'i flitet të vdekurit sa është gjallë. T'i flitet të vdekur sa është gjallë, pra ai ta lejë si amanet dhe porosi ta lejë me gojë që këtë gjë nuk dua të më bëhet. Sepse kjo punë pastaj ngjall konflikte në familje, aty është vdekje tani muhabete, hiq kostumin, ja po ja veshim, ja po s'ja veshim, njerëzit shofin, s'shofin, nuk është e pëlqyeshme. Unë do sugjeroja çdo lloj konflikti që ndodh në rastin e e xhenazës, mirë është me u largu përderisa nuk është çështja haram, përderisa s'është çështja gabim i rëndë. Nëse është gabim Mirë më është. Kështu që situata të tilla, do të thonë ne duhet të punojmë përpara se të vijmë te kjo lloj situate. Po mirë për shembull e veshim me kostum ai. E lan, e veshim me kostum. Është gabim, është gjynah, po në rregull është puna me fjalë, në kuptim nuk është se ka dalë kush prej feje për kësaj gjëje. Qartë? Një stas, një stas, një staf mësuesish ju nisi një pyetje. Hajde, bismillah. Rreth viteve 530 e, e diçka, 530 e diçka është një teori ku thuhet se një pjesë e madhe e botës ku përfshihet Azia, Europa dhe Lindja e Mesme, ra në një errësirë që zgjati 18 muaj. A ka ndonjë shpjegim fetar në lidhje me këtë gjë? Unë nuk di që të ketë ndonjë transmetim për këtë gjë, po kjo është, si me thënë, një dukuri shkencore. Nëse vërtetohet, e vërtetë. Sa dukuri shkencore mund të kenë ndodhur në vitin 538 përveç këtij kësaj dukurie? Tani Islami nuk ka ardhur libër historie, as arkeologjie. Në momente të caktuara ka dhënë sinjale që njerëzit të kuptojnë më vonë, mas 1000 vjetësh, mas 1500 vjetësh, mas 3000 vjetësh, sa të jetë ky Kur'an, të kuptojnë që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili e ka jetuar në një botë shumë të ngushtë, shkretëtirë, deve dhe hurma dhe asnjë gjë përreth tij, të flasi për fenomene të tilla, të kuptojnë njerëzit se është nga Zoti kjo punë dhe nuk është produkt i Muhamedit alejhi salatu selam, po kjo nuk do të thotë që ka parashikuar çdo të kaluar, çdo të tashme dhe çdo të ardhme. Mund të ketë dhënë sinjale. Ka dhënë sinjale dhe bota herë mbas here i zbulon këto sinjale. Thonë se kur të vdes një i familjes, kur bën 51 ditë duhet shkohet te varrezat me hoxhë, që t'i ndodhin atij disa lehtësime. Jo, s'është e vërtetë. A është haram që të bëhesh sebep ndarje për një çift që janë në një martesë të ezauruar? Kush je ti mor vëlla? Dhe ky që bën analizat e martesave ose kjo. Ja, dëgjoje pyetjen edhe një herë. A është haram të bëhesh sebep ndarje për një çift që janë në një martesë të ezauruar? Po ti kush je? Ti kush je që dole në përfundimin se është ezauruar? Këta janë të rritur, këta janë koshient, këta janë në moshë përgjegjshmërie dhe vendosin ata, është ezauru, po dum ta majmë edhe ca se inshallah rigjenerohet prap. Çfarë problemi ka? Ç'të duhet ty me jetët e të tjerëve, me martesat e të tjerëve të ezauruara? Shif me tatën se ti po ti ke jotja përshalësh. Martesa jote, ti tu marr me martesat e të tjerëve, janë të ezauruara apo jo, është ti ke jotja. Është duke duke të fluturuar jotja. Ose për një çift që janë në një lidhje jo serioze, prap. Hall i madh me çiftet e tjera. Kur them unë këtë që këta njerëz nuk ka kush i arreston, s'ka kush i arreston, bëjnë qejf, jetojnë për qejf. O hoxhë, një vajzë më do shumë dhe më ngacmon, por ajo është e lidhur me dikë tjetër. Unë nuk e kam kthyer ngacmimin. Më trego çfarë të bëj. Je në rregull vëlla, hallall të qoftë. Mashallah. Zoti të nderoftë. Mos ja kthe vëlla, bëj bllok. Çfarë janë këto lloj njerëzish vëlla? E lidhur ngacmon dhe të tjerët. S'ka më, nuk ka, nuk ka. Mora vesh që jam 8 javë shtatzënë dhe faktikisht nuk po prisnim shtatzani, po ja që ndodhin. Tani, doja të pyesja, a më lejohet ta abortoj fëmijën për shkak se kam anemi të theksuar, kam imunitet të dobët në prodhim të hekurit? të ulët dhe jam me nënpeshë. Për momentin jam në emigracion dhe nuk po përshtatem as me klimën, as me ushqimet e së fundi kam rënë 4 kilogram peshë për një muaj. A më lejohet që në këto kushte të abortoj fëmijën? Pyet mjekun specialist. Nuk jam unë ai që jap fetva për të gjithë këto muhabete. Nëse mjekësia thotë që duhet të abortosh se rrezikon jetën, aborto. Nëse mjekësia thotë që kjo është normale, çfarë problemi ka? Robt po paguajnë ka 10000 euro me ra 4 kile. Ti ke ra prej shtatzanisë. Elhamdulillah, e bekume. Shtatzani e bekume, edhe me rënie peshe biles. Free. Pra edhe shtatzën, edhe të rënë nga pesha. Mashallah. Kështu që mos pyet hoxhën për këto muhabete. Nëse mjekësia thotë rrezikon jetën, atëherë vepro ç'thotë mjekësia. Qofse mjekësia thotë është normale kjo gjë, dhe unë kështu ndoshta mendoj, s'jam specialist i fushës, vazhdo, Allahu ta boftë marë. Hoxhë i nderuar kam bërë tekfir esharive dhe maturidive, a mjafton që t'i kërkoj falje Allahut për këtë që kam bërë, apo duhet T'i drejtohem çdo maturidiu dhe eshariu në botë t'i kërkoj falje. Jo, më s'ka nevojë. E para duhet me pas kujdes nga këto lloj frymash, frymat që i bëjnë qafir musliman, se është kështu apo është kështu. Është e rëndë shumë. Muslimanët që janë ehli synnet nuk lejohet me i shpall qafira. Kjo është e rrezikshme. E rëndësishme personi e ka kuptu këtë gjë, Që është gabim, është pendu tek Allahu, kjo mjafton. Kjo mjafton. Kunati im ka ble shpi, është në punë, jeton normal, mrena mundësive, por tani që ka ble shpinë, ai ka borxh. A na lejohet që t'i japim zekat? Po, lejohet. Njerëzve në borxh mund t'u jepet zekat. Nëse s'kanë mundësi tjetër për të shlyer borxhin. Një femër që që me bërë fëmijë ka shkuar tek një grua nga këto mjekësisë tradicionale që i lidh një copë në mes për t'i rregulluar mitrën apo diçka e tillë. Dhe kjo i ka thënë që nuk duhet të lahet dy javë. Abdes mund të marri po jo larje komplet. Të marri tejemum, nuk ka problem. Bile ne xhuman, këtë xhuma kishim një pyetje të ngjashme me këtë, Edhe i dhamë përgjigje. Dhe ajo motra ishte një motër që u fal këtu ke ne atë dite, dhe kur dolëm jashtë, thashë unë nëse këtë motra është këtu sot më takoi. Ishte një motër, mashallah me shami, që rrotullonte mitrat e femrave për ngelje shtatzanie. Edhe ja kam marrë numrin e celularit asaj motrës, kështu që shumë mirë elhamdulillah. Këto këshillat e mjekësisë tradicionale ose alternative ndiqen, Dhe është gjë e mirë, elhamdulillah, pozitive. Nëse kjo i ka thonë që nuk duhet të lahet dy javë, mos të lahet, nuk ka problem. Të marri tejemum. Të marri tejemum. A mund t'i arrijnë shqisat tona të kuptojnë vuajtjet që kalojnë njerëzit në varr? Jo. Dhe kjo është mëshira e Allahut për ne. Pejgamberi alejhi selam tha, Vetëm frika dhe meraku se s'do t'i varrosshit njerëzit tuaj, se do isha lut Zotit që t'ju tregonte se çfarë ndodh në varr. Është mëshira e Allahut kjo punë, është mëshira e Allahut kjo punë, është siç tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e më pastaj godet meleku, engjëlli, me një mitraka, me një varre, e bërtet tha i vdekmi aq fort, sa që e ngjon çdo gjallesë përveç njerëzve dhe xhinëve. Tregojnë disa barinj për Zotin, duke kullot delet ose ose lopët apo afër varrezave. Ka pas një moment thotë që psh, ikshin me vrap. Pastaj qetësoheshin. Allahu e di më së miri. Pra Allahu xhele xhelaluhu nganjëherë jep sinjale për atë që ndodh në varre, Mund të ndodhë që dikush t'i duket se çfarë ndodh. Për shembull ka pas njerëz që kanë parë varre duke u djeg, flakë. Ama nuk ndodh në përgjithësi, raste të rralla ndodh, siç thotë Shejhul Islam Tejmije, Allahu e mëshiroftë. Dhe në ndonjë rast mund të paraqitet, por në përgjithësi kjo është e fshehtë, gajb. Kam parë një emision para ca ditësh dhe po fliste një nga rojet e Enver Hoxhës, që dëgjonin britma tek varri i tij natën. Normalisht, çfarë i ka bo ai këtij populli, edhe mirë biles. A është e ndaluar t'i mbash qëndrim babait tënd ndonjëherë që debaton me të dhe pse A është e ndaluar t'i mbash qëndrim? babës tënd dhe ndonjëherë të debatosh me të pasi ai pin alkool çdo ditë dhe ndonjëherë dehet dhe t'i mbash qëndrim sepse nuk sillet mirë fare me nënën time dhe e çon atë në punë të rënda. Sprovë kjo punë, elhamdulillah. Duhet me e këshillu babën, po edhe mund të mbajsh qëndrim me nijetin që inshallah po preket edhe po Allahu mustaan. E rëndësishme është që duhet me qenë të kujdesshëm, po edhe nënave duhet me i dalë mbrojtje nëse ekzistojnë njerëz të tillë të cilët i dhunojnë apo A lejohet fëmijës vogël me ia ndryshu pampersin në dhomën ku është Kurani? Lejohet, s'ka asnjë lloj problemi. Asnjë lloj problemi nuk ka fetarisht. A lejohet t'i bëhet një gjilpërë qenit për ta ngordhur nga që është shumë i sëmurë dhe po vuan? Lejohet, lejohet, nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. Kemi qenë në një lidhje në lidhje me një fëmijë që na ka lind tash 7 ditë dhe është në spital në gjendje koma. Doktorat na thojnë që me e nal dhe me ja heq aparaturat sepse ai ka vdek thjesht edhe pse i punon zemra. Po kam frikë se mos po bëjmë gjynah. Ne faktikisht e kemi dhënë përgjigjen edhe më përpara, o vëllezër. Nëse mjekësia thotë që personi ka vdek, i ka vdek truni, lejohet simbas Islamit të hiqen aparaturat dhe nuk konsiderohet vrasje as mëkat as gjynah. Nëse thotë mjekësia që ky ka vdek, po thjesht po rrin mekanikisht për shkak të aparaturave, duket sikur rref zemra ose rref zemra me kuptim, po nuk atëherë lejohet dhe për këtë ka fetva të Akademisë Fikhut Botërore Islame. Kështu që lejohet, nuk ka asnjë problem dhe nuk quhesh mëkatar nëse e bën një gjë të tillë. Desha një shpjegim nga ana juaj çfarë të them apo çfarë duhet bëjmë ne që ta nalim vëllain prej alkoolit. Dua Zotit, me e këshillu, me i thonë me shku në xhami. Nuk është se ka diçka, formulë që po ta bëjsh atë, la alkoolin ky, nuk ekziston. Kam një fëmijë dhe jam shtatzënë, vjehrrës ia bëj të gjitha punët, mirëpo ajo më ofendon, më fsheh bukën dhe ushqimet që unë mos të haj. Burri e ka pa vetë, por thotë çfarë mund të bëj unë. I pari që duhet arrestu në këtë skenë është burri. Ky duhet arrestu 7 vjet. I pari, e dyta që duhet arrestu në këtë skenë është kjo vjerra. Kjo duhet fut në burg 17 vjet. Edhe mundësisht t'i jepet një herë bukë në ditë, atje ke burgu. Që të vinë vete, t'i vinë mend pas 17 vjetësh. S'janë, këta nuk janë njerëz, unë këtë lloj kategorie nuk e fus tek njerëzit. As vjerrën nuk e fus tek njerëzit. Po as këtë qypin nuk e fus tek njerëzit. As ky s'është njeri, as ky s'është burrë. Vallai bilai nuk është burrë, pasha Allahun. Nuk është burrë, nuk është njeri tamam. Ç'është kjo punë si, ore, ku, ku jetojnë këta njerëz vëlla? Pasha Allahun janë pyetje re, reale që kanë ardhur. Vallai bilai, pasha Allahun. Këto s'janë njerëz vëlla. S'ka kush i arreston. U mush burgu plot po të isha unë. Të kisha gjë në dorë. Kështu që në këtë rast gruaja, o kjo motra ose nusja ka të drejtë të kërkojë dalin vete, të jetojë si zonjë e nderume. E ky të rri me mamin. Të shkojë ca ditë ke mami, ca ditë ke gruaja. Muhabet buke në shekullin e 22. Të i zoti më. Kam probleme me prindërit edhe që edhe pse jam 35 vjeç i martuar dhe me fëmijë, kërkojnë patjetër të sillem në çdo drejtim sikur të isha adoleshent. Më imponojnë mendimet e tyre, më kritikojnë për çdo gjë. Dhe rrinë vetëm duke më përmend të metat. Unë jetoj me ata pasi e ndjej detyrim kujdesin ndaj tyre. Ik mo vlla dil në vete. Rri e vlla në vete, të merren me njëri tjetrin. Dil në vete, as mos i ngjo hiç. Këta janë të smur, o vlla, këta janë të smur. Këta janë të smur. Shife vlla jetën tate, ai i martum me fëmijë ti akoma ke koka. Pse i ke vesh çorapet mrapsh? Akoma tu pa çorapet si si i ka vesh çuni. Pse i ke pre flokët më shumë se herën e kalume? S'ka. Kështu që dil në vete, jeton në vete, kur t'u vi mendja këtyne ktheu prap, po le një herë t'u vi mendja. Kam një pyetje, kam dëgjuar që është një kulovalla i gjarprit. Po, edhe i kulovalla i luanit, edhe i kulovalla i tigrit, edhe i kulovalla i akrepit. Domethënë i dua, e ke parasysh ka i dua kundra gjarprit. Nuk ekzistojnë këto gjëra, jo. Po, nëse njeriu fal namaz, bën dhikrin, bën atë lutjen që thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush thotë tre herë Eudhu bi kelimati llahi tammati min sherri ma khalaq dhe rri në një vend sa të çohet prej atij vendi s'ka për ta dëmtuar asgjë. Po kjo është e saktë, po kuluvalla gjarpri nuk ka as në përke. A është e ndaluar të mbahen arush pellushi në shtëpi për fëmijët? Ose rrobat e fëmijëve që janë me s'ka gjë, për fëmijët ka tolerancë, për fëmijët ka tolerancë. Sa ajete duhet të themi nga një sure që të jetë i vlefshëm namazi, qoftë edhe një ajet, qoftë edhe pa sure fare, vetëm Fatiha në rend ruku, namazi është i saktë. Unë çdo namaz, çdo sexhde lutem shqip, për vete, për fëmijët, për familjen e tjerë. Pra nuk më kalon asnjë sexhde pa bërë dua. A është kjo e saktë? Mund të lutet njeriu në gjuhën shqipe në sexhde. Për çfarë dojë ai, nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. Në mendimin më të saktë dijetarëve se ka një mendim që thotë s'bën. Çfarë mund të bëjmë me një Kur'an i cili është shumë i vjetër, i janë grisur fletët dhe nuk lexohet mirë. Kam frikë ta djeg. Po mirë, balcamose, fute kështu. Në raste të tilla, ose digjet, ose groposet. Ose digjet, ose groposet. Kështu që nuk ka problem fetarisht. Nëse udhëtoj nga Shkodra në Ulqin, a mund t'i kem lehtësimet e udhëtarit? Po, mund t'i kesh. A mund ta fal vitrin gjatë periudhës së verës vetëm një rekat pasi jacia është shumë vonë dhe jam shumë i lodh ose e lodh. Lejohet, s'ka asnjë lloj problemi, po unë nuk besoj se aty ma ke vitri këputesh fare se Shumë po si jeton ti gjatë ditës? Si jeton gjatë ditës? Hiç fare. Tu vrapu mas dynjas. Kur vjen puna për të fal vitrin, oh, Allahu akbar, vetëm rekat vdiqa. Po mirë ti, ti deri tani çfarë bone për shembull? Çfarë ishe duke bë? Aty shejtani, shejtani ta rënon vitrin, mo thu ti që o Zot i madh. Një rekat ta heq shpejt e shpejt se vdiqa. Në mungesë marrëdhënie seksuale me gruan, a është e mundur të shkojnë sytë tek tjerat pa dashje? Është e mundur, është. Është e mundur. Prandaj gjej zgjidhje këtij muhabeti, se nuk zgjidhet tu pa të hujat. Po rregulloj muhabetin, rregulloj muhabetet me gruan tate edhe ktheu në normalitet. Jam shumë keq luaj bixhoz shumë, kam vite që luaj dhe nuk heq dot dorë, edhe pse dua me gjithë shpirt. Kjo nuk është e sinqertë si pyetje. Pasha Allahun, kush është i sinqertë që don me heq dorë prej drogës, prej bixhozit, prej alkoolit, prej imoralitetit, prej çdo gjëje. Pasha Allahun të lidhet fort me Allahun, të vijë në xhami, të ndrojë shoqërinë, të jetë namaz për namaz në xhami, t'i largohet asaj shoqërie që e çon tek harami, pasha Allahun Zoti ia heq si me dorë. Po ti nuk mund të heqësh dorë prej bixhozit, tu u taku për ditë me ato shokë. Nuk mund të heqësh dorë prej drogës, tu u taku për ditë me ato shokë. Ti nuk mund të heqësh dorë prej imoralitetit, tu u taku për ditë me atë lloj shoqërie. Nëse je i sinqertë, pendohesh. I thua Allahu Zot jam i dobët, më jep forcë. E treta, fillo namazin, fillo xhaminë, ndro shoqëninë. Pasha Allahun, vallai bilai, di unë njerëz të bixhozës, drogët, alkoolit, pasha Allahun, si me dorë, pasha Allahun. Pse? Sepse kanë qenë të vendosur, e kanë pas dëshirën, kanë pas vullnetin, kanë bo hyzmetin, i kanë, ja kanë bo sebepin siç duhet, pasha Allahun kanë ndryshu pa ilaçe, pra, pa gradualisht pa asigjo, ua ka heq Zoti si me dorë. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ata që mundohen në emrin e Allahut për hatër të Zotit me bo diçka, ja liron Zoti, ja çliron Zoti situatat. Pra mjafton që njeriu të jetë i sinqertë, të ketë dëshirën, të ketë vullnetin, të bojë përpjekjet, ja lehtëson Allahu xhele xhelaluhu çdo gjë. A ka ndonjë orar fiks? Se kur falet namazi i natës? Jo. Nëse njeriu është tip gjumashi, e fal në fillim. Nëse ai mund të komandojë gjumin e tij, e fal në fund. Pra e rëndësishme është që me e bo edukatë. E rëndësishme është me e bo edukatë. A lejohet të mbjellim diçka tek varri? Jo, nuk lejohet. Varri lihet ashtu siç është ai. A bën me u ly me raki kur vritesh se një vlla musliman thonte bën, s'ka problem. Në rregull është ai vllai, në rregull është ai. Përdorimi i jashtëm nuk ka asnjë lloj problemi. A lejohet me ngrënë zorrët e bagëtisë të therur me bismillah? Mshoj. Kukurec, a kukurec ose byrek, s'ka problem. Zekatin duhet ta jap vetëm për këtë vit apo dhe në vitet e tjera? Sa herë të vijë viti dhe ti e ke të plotësuar kuotën minimale duhet me dhonë. Vjehrra ime po fol fjalë shumë të këqija për mua tek njerëzit e tjerë, po janë fjalë të pavërteta dhe unë e kam marrë vesh dhe i kam treguar dhe burrit tim, se ajo më përzihet dhe në fëmijë, xhelozon shumë kur unë i dua fëmijët, E mi, ajo xhelozon shumë, nuk ka dëshirë që vajzës time t'i them fjalë përkëdhelëse, i pengon kjo gjë sepse xhelozon shumë, xhelozon në kuptimin ka ka zili. Dhe për këtë arsye unë nuk jam e kënaqur dhe i them burrit që ta ndalojë nënën e vet, sepse nuk mundem me e duru, mirëpo burri më thotë nuk kam çfarë t'i bëj. Patjetër që burri duhet të ndërhyjë në këto lloj situate, patjetër që duhet të ndërhyjë. Ose është ai rasti që themi ne në Islam i lejohet gruas apo nuses që të kërkojë daljen vete, sepse nuk mund të jetohet me këtë lloj njeriu. Me këtë lloj njeriu nuk mund të jetohet. Të shpifet kanceri, të shpifet veremi, të shpifet të plas mëlçinja me këtë lloj vjerre, të shpërthen mëlçinja. Kështu që ka të drejtë në këto lloj rastesh gruaja të kërkojë të dalin vete dhe është në rregull, s'ka asnjë lloj mëkati. Dhe vjerra pastaj të merret me me macet. Nëna ime ka filluar të falet, mirëpo ne nuk mund të jemi në të gjitha kohët në shtëpi që të falemi bashkë me të dhe mendova t'i blej një sixhade elektrike, nuk lejohet. Sexhadja elektrike që hypën falësi mbi të do të fali sabahun shtyp me kom tak sabahun dhe fillon ai qylymi fluturues duke fal sabahun nuk lejohet fetarisht sepse nuk lejohet në islam që të jetë Kur'ani nën këmbë të njeriut s'lejohet po si t'ia bëj po avash avash valla me fletë me letra kena mësu të gjithë të vejshim letrën përpara lexojshim çfarë problemi ka derisa të mësohet. Imami i xhamisë ku unë falem u bë 8 vjet që nuk vjen për namaz sabahut. Po ka dhe raste që nuk vjen për ile se i dalin xhenaze apo ka punë tjera. Po edhe për ikindi zakonisht nuk vjen sepse është kohë pushimi. Ky imam Ky imam duhet arrestu, ky ky duhet denoncu. Po pat institucion fetar që i kontrollon këta njerëz. T'ia japë vlla dorëheqjen, pse more vllai, puna e imamllikut nuk është nuk është ku di unë ofiq. Nuk është titull që E mban njeriu kot. Imamlliku është amanet, është përgjegjësi. Një imam që s'del 8 vjet për sabah, ky duhet arrestu urgjentisht. Duhet denoncu në prokurori, ky duhet të fut në burg. Ose të japi dorëheqjen vëlla. Të japi dorëheqjen, të fut të vijë tjetër vëlla. Liroje vëlla vendin e rinisë. Ka çuna të ri që kanë marrë shkollën, janë mashallah dap për atë punë. Liroje vendin vëlla. Thot 8 vjet që s'vjen për sabah. Për i le xhenaza ose punë, sa u bon? 2. Ikindia robi do të pushojë, më çik sa është lodh gjithë ditën, po do të flejë çik gjumë. 3. Po ky e ka haram rrogën më, pasha Allahun. E ka haram rrogën. Se nuk është haram vetëm me hongër mish derri. Nuk është haram vetëm me pi alkool. Edhe ky lloj veprimi i këtij kolegut tim, se i bie që me pas koleg, jemi koleg bashkë. Është haram, ky çon haram në shtëpi, njësoj sikur me hongër mish derri, leku që çon ke shtëpia prej imamllikut është sikur me hongër mish derri, pasha Allahun. Për Zotin, ç'është kjo punë kështu valla? Urgjentisht të denoncohet. A ka Zoti të preferuar nga njerëzit apo jemi të gjithë njëlloj tek Ai? Nëse jemi të gjithë njëlloj, pse ekzistojnë tendenca për t'u dukur para Tij? E nëse ka të preferuar, a nuk është kjo e padrejtë ndaj të paditurve që e kanë njohur Atë me vonesë? Në çdo vend dhe kudo vlerësohet kush? Eksperienca. Normalisht vëllai, nuk mund të jetë dikush që ka 50 vjet që e vën ballin sexhde, me si dikush tjetër që ka një javë, nuk mund të jenë vëlla. La yastawi minkum man anfaqa qabla al-fathi wa qatal Si tha Zoti, nuk janë njësoj, tha, ata që kanë dhonë sadaka para çlirimit të Mekës, kanë bo luftë para çlirimit të Mekës, me ata që e kanë pranuar Islamin mas çlirimit të Mekës, po nuk mund të jenë njësoj. Nuk mund të jetë njësoj një musliman i 90-ës me një musliman të 2024, nuk mund të jenë njësoj. Nuk mund të jenë njësoj. Këto vite këtij njeriu ku i kanë shku? Nuk është puna preferenca e preferenca, është normale, kështu funksionon kudo. Po, ka mundësi që njëri që është i ri t'ia kalojë njeriu që mund të ketë 70 vjet në Islam. E kupton fenë, e kupton besimin, i përkushtohet, ndërsa ky tjetër e ka marrë me piano piano gjithë jetën, piano piano. Vazhdon ky, me piano piano. Është muhabet tjetër ky. Po që vlerësohet vjetërsia, vjetërs, vlerësohet. Ai sahabiu boni tradhti ndaj pejgamberit alayhis salam gabimisht, nuk ja humi Zotit kalumen, çfarë i tha? Është i Bedrit ai. Kush ka prezantu në Bedri ja ka fal Zoti. Edhe tradhtin, po, po, edhe tradhtin ja ka fal. Pse se ka prezantu në Bedr? Të jap një shembull. Mund krahasohet Islami ynë me Islamin atyne pleqve që kanë hap xhaminë të parët, që kanë rreziku jetën e tyre, jetën e familjeve dhe gjithçka, se ishin gjëra të paqarta. Janë çu me hap xhamia. Mund krahasohet? Se dikush tha, ti isha unë kohët në veti, i kisha fut diplomën. Ti e? Po falëndero Allahun që s'ke qenë në atë kohë, mër pasha Allahun. Falëndero Allahun që s'ke qenë në atë kohë. Se ti mund të ishte mund të ishe i komunist shembullor. Ti mund të ishe i një komunist o zot o zot. Ti isha unë në atë kohë, çfarë thu ti më ti ish. Po rrera, atë, elhamdulillah s'ka sprovu Allahu me qenë në atë kohë. Si i tha njoni, njoni prej sahabëve tha, e tha ju sahabët apo të kisha qenë unë tha në kohët pejgamber, tha falëndero Allahun tha që s'ke qenë në kohën tonë. Se i Zot e di ku ishe rreshtu, ti ishe në kohën tonë. JHV njihet si emër i Zotit, thuhet nga studiuesit e judaizmit se është emër tejet i veçantë sepse nuk ka zanore dhe sipas disa gjuhëtarësh JHWH me fjalë është imitim i frymëmarrjes. Çfarë interpretimi ka Islami për këtë emër? Nuk ekziston ky emër në emrat e Allahut në fenë tonë. Ne kemi Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, El-Melik, El-Kudus, El-Selam, El-Mu'min, El-Muhejmin, El-Aziz, El-Xhebbar, El-Muhyi, El-Mumit deri në fund. Po nuk ekziston ky emër nga emrat e Allahut dhe mund të ketë qenë në atë gjuhë të atij profeti apo të atij populli emër prej emrave të Zotit, po në gjuhë në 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 në. si me thënë, përkthimi në Islam nuk është nga emrat e Allahut, pra që mund t'i lutesh Allahut me këtë emër, por ne kemi emrin Allah, që është emri i thënë nga të gjithë pejgamberët e Zotit. Si komentohet të shohësh me vëmendje ngjarje të ndryshme që të ndodhin në jetë dhe t'i atribuosh ato si komunikim i Zotit me ty e kjo është a, a, kjo a është të jesh delirant apo vërtet komunikon apo me, apo me të vërtet komunikim prej Allahut. Normalisht që Allahu me çdo individ ka raportet speciale. Ka raporte të përgjithshme, shiu, breshri, dimri, ftohtë, dhe ka raporte speciale. Çdo njeri ka, si me thënë, dosjen e vet me Allahun, raportin e vet me Allahun. Po tani ta analizosh çdo gjë sikur po komunikon, s'po po komunikon. Kjo është për mendimin tim diçka e tepërt, por njeriu duhet të eci natyrshëm, duhet të veprojë natyrshëm, duhet të eci në rrugën e Zotit.